Seat Koçan sot doli para gjykatës dhe prokurori speciale, pas disa muajsh arrati dhe pastaj kthim në Maqedoni. I akuzuari kryesor për krim financiar të rënd 17 milion euro, ishte në prani të avokatve të ti dhe të përfaqësuesve të firmave që ishin pjesë e konsorciumit, i cili kishte fituar tenderin për gërmim të Elemit. Nuk ishte hapësir për diskutim thelbësor, pasi mbrojtja e Seat Koçani dhe firmave Transmet, Silex dhe Vato nga Sudeniçani kërkuan anulim të seancës, shkaku se nuk e kishin parë listën e provave. Prokuroria speciale e përfaqësuar nga Arta Nairo dhe Gavril Bubevski insistonin se provat janë dorëzuar me kohë, por si duket këshilli për vlerësimin e aktakuzës nuk i ka dorëzuar 13 kopje deri tek gjykatësia e lëndës. Krivicën të deo e protiv Vepra penale është bërë për ta dëmtuar konkurencën. Në këtë rast, ata me dokumente të falsifikuara e kanë penguar konkurencën. Kështu, çmimi i tyre ka dalë si më i ulti. Vlera e marrëveshjes dhe gjithçka që kanë përfituar në bazë të këtyre dokumenteve të falsifikuara është e paligjshme. Lënda trust bazohet në prova të shumta materiale dhe në tre biseda të përgjuara telefonike, dy prej të cilave publiku nuk i ka dëgjuar asnjëherë, me që bombat nuk ishin kontestuar nga trupi për vlerësimin e aktakuzës, e as nga avokatët. Ato do të përdoren gjatë procesit gjyqësor. Ja ime mi kazhën edhe këti e se i dokes. Unë kam thënë se ato janë prova. Si mund të kërkoj të anashkalohet diçka për të cilën mendoj se vlenë si provë. Vetëm bomba të vetme nuk mund të jenë prova, por si tërsie të gjithë materialeve të grumbulluara paraqesin prova. Këto janë njohuri prej të cilave mund të gjenden prova materiale. Si prov kundër Seat Koçanit, do përdoret edhe biseda e publikuar me ish kryeministrit Nikola Gruevski dhe ish drejtorit të shoqatës aksionare Elem, Vlatko Qingovski, i cili ka qenë në krye të kompanisë, kur është lidhur kontrata e paligjshme 17 milionëshe. Si pas akuzës e prokurori speciale, Seat Koçan me firmat Transmet, Silex dhe Vato kanë formuar konsorcium i cili me dokumentet të falsifikuara për kuadrin dhe për specifikat e punës, ka fituar tender prej 17 milion eurosh nga elektranat e Maqedonis. Seat Koçanit i u shqiptua masa e paraburgimit kohë më parë, por ai ishte në arrati kur u lëshua fletaresti. U kthye pas afro 2 muaj shike, atëherë kur mori garancat nga gjykata se nuk do të shkojë në burg. Por për të asiguruar gjykatën se nuk do t'ik më nga shteti, ju desh që të lej garanci prej 1 milion eurosh dhe patund shmërisht të shumta. Seance arshme është saktuar pas 7 ditësh.